Sot në Maqedoni u ha fushata për zgjedhjet presidenciale të 13 prillit. Në garë janë paraqitur 4 kandidatë. Individët dhe partitë e tyre do të zhvillojnë fushatën kryesisht përmes takimi me votuesit dhe me më pak mitingje të mëdha. Kandidatët presidencial pritet të përqendrohen tek proceset e integrimit të Maqedonisë në strukturat euroatlantike. Njofton nga Shkupi korrespondenti ynë Isak Ramadani. Hapja zyrtare e fushatës për zgjedhjet presidenciale në Maqedoni do të shtojë angazhimin e 4 kandidatëve nga ardhet e partive të tyre, por edhe të Partisë Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila nuk garon në këto zgjedhje, por do të përfshihet në një kundër fushatë. Kandidati i VMRO-s, presidenti aktual Gjorgje Ivanovi, cili garon për një mandat të dytë, sonte do të hapë fushatën me një miting në qytetin e Ohrit. Ndërsa kandidati i Lidhjes Social-Demokrate të opozitës, Stevo Pendarovski, nga shumë analist, shikohet si një personalitet i moderuar me orientime pro-perëndimore, për dallim nga zoti Ivanov, gjithnjë sipas analistëve. Ilas Halimi, një kuadër i Partisë Demokratike Shqiptare, është garuesi i vetëm shqiptar për president të Maqedonisë, por ai, si çdo kandidat tjetër shqiptar në të kaluarën, e ka vështirë të shkojë në balotazh. Mendoj që ka ardhur momenti që zgjidhet një kryetar shqiptar. Shqiptarët kanë votuar edhe për Gligorovin, edhe për Trajkovskin, edhe për Ivanovin. Besoj se edhe maqedonësit do të japin provimin dhe do t'i thejnë ato barierat ndërëtnike, shtu që ne kanë shansën që të mbështesin dhe në këtë mënyrë kanë një kryetar shteti i cili do t'i tërhek edhe simpatit e faktorin ndërkombëtar. Kandidati i katërt është Zoran Popovski, një partije të re të quajtur Grom. Ndërkohë, BDI-a nuk e thot nëse do të ftojë mbështetësit e vet që të bojkotojnë zgjedhjet presidenciale, por partia vlerëson se në mungesë të një kandidati me konsensus nga të gjitha palët, procesi që përjashton shqiptarët konsiderohet antidemokratik dhe antievropian, i papranueshëm dhe në konflikt të hapur me realitetet politike dhe etnike, siç u shpreh sot zëdhënës si Bujar Osmani. Në të njëjtën kohë, kur partitë pjesëmarrëse në zgjedhjet prezidenciale do të zhvillojnë një proces legal, por jo inkluziv dhe të pavërtet, Bashkimi Demokratik për Integrim do të jetë krah dhe pranë çdo qytetari shqiptar. Jo për të ushtruar presion dhe as për të kushëzuar, duke hedhur këtu me forcë çdo spekulim të tillë, por për të sqaruar përmes një bashkëbisedimi qytetar arsyet përse përgjigja jonë në këto zgjedhje është një jo për prezidentin e një anshëm. BDI-a thot se me fushatën e saj nuk ka për qëllim të dëmtojë askën. Së fundmi, BDI-a ka sqaruar kuptimin e kërkesës për president konsensual dhe kjo është që presidenti të zgjidhet nga parlamenti, siç bëjnë shumë vende evropiane. Kjo është e vetmja zgjidhje sipas partisë që përmbush detyrimet kushtetuese dhe ato të marrëveshjes së Ohrit për përfaqësimin e drejtë të gjitha bashkësive etnike. BDI-a është e bindur se në rastin e institucionit të presidentit, vetëm zgjidhja me konsensus të gjerë politik dhe etnik mund t'i jap atij një karakter dhe përfaqësim shumë etnik. Edhe disa shoqata shqiptare bëjnë thirrje për bojkotimin e zgjidhjeve presidenciale. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.